Një maj dita ndër kombëtare e punëtorëve, ka sjellë dy panorama të kundërta në vendin ton, protesta dhe piknik. Protesta u shënua në qytetin e Kukësit dhe të Shkodrës. Në Kukës dolën në protest 32 sanitarët e spitalit rajonal të qytetit, të cilat pak ditë më parë u pushuan nga puna. Në protestën përpara spitalit, ato kërkuan rishikimin e vendimit të marrë nga ana e Ministrisë së Shëndetësisë. I lutemi kryeministrit të na rikthejë në punë ministrit të Shëndetësisë, i lutemi zonjë zyrtarësh të kthehet na japë përgjigjet në neonave që ka ditë që rrim, pa hangër, pa pirë. Do të njekin gjithë instancat që na takon neve. Edhe në Shkodër, një maj ka gjetur në rrugët e qytetit sindikatat e pavarura, duke kërkuar mbajtjen e premtimeve nga ana e qeverisë. Jo reformave me dy standarde, bashkimi i sindikatëve të pavarur rajoni Shkodër proteston sot. Ndërsa në Tiranë, Partia Komuniste ka qenë e vetmja e cila ka dalë në protest përpara kryeministrisë. Ndërkohë, për shumë qytetarë në kryeqytet, 1 maji është një ditë e zakonshme pushimi, e për të kaluar sa më mirë, ata kanë zgjedhur kodrat e liçenit artificial. Shumë prej tyre e dinë fare qartë se në ditën ndërkombëtare të punëtorëve duhet të protestojnë për papunësinë, pagat apo problemet e tjera ekonomike e sociale, por thonë se është frika ajo që i ndalon dhe mos organizimi. Duhet të jetë protest për shumë gjëra, por që neve nuk kemi gjendë dorë dhe nuk i vendosim dot. Do shta do të ishte shumë e logjikshme të protestonim sot se pikrisht drejtat e punëtorëve mirë të veçantë në ndërmarrjet private janë zakonisht kelën dhe janë pa mbrojtura me ligj. Po që ja që këtë ditë e shfrytëzuam se shumë pak kemë ditë lira për të dalë me familje. Populli shqiptar ka hyrë në një frikësim, ka shi njëri tjetrit. Partitët tona lëftojnë njëra tjetrën, për edhe populli është i ndarë në këtë pozicion. Dhe nga kjo, lindë kjo që populli ri një qik i largët. Manifestimet për 1 maj lindin nga lufta e punëtorve për të kërkuar dhe siguruar të drejtat, lirit dhe kushtet e punës e të jetesës. Kërkesa e parë publike është paraqitur në Australi gjatë vitit 1855.